Pronari. Kam një problem me retorikën e Antonit. Çfarë? Sepse retorikë, pak më parë, logjik. Logjik, dakor. Me analizën e Antonit. Pak më parë tha, a flasim për ndeshmëri këtu? E dëgjova që tha. Po, për ndeshmëri. Prit patën. Kush po flet për ndeshmëri më zotëri? Zotëria? Jo fare. Talenti më tha. Jo, jo, flet për ligjë. Çes blesonin të ndeshmëria e njerëzve tha. Ishte pyetje retorike. Ka dhe njerëz të ndeshëm. Po, ky është rasti. Po, pse blesonin? Pjesën e ëndrrës e Artangaçit pra. Unë kam kohë, kam vite që nuk i dëgjojmë as nga goja e kryeministrit, as nga goja e qeveritarëve, as nga goja e deputetëve, të jap mazhrancë po plot. Flasim për ndeshmëri. E di pse është hequr kjo fjalë. Na le ta themi ne. Në rregull, mos e kam ty tani. Realisht, dhe fatikisht bëj shumë mirë, di pse? Bëj shumë mirë që nuk flasim apo. Se nuk e vlen të kryesh pritshmëri kot. Unë nuk e kuptoj, si ka mundësi që ne, edhe pse e dim shumë mirë se ku jetojmë, në një vend ku pushtetet nuk janë të ndara, dakor? Ose edhe kur tentojnë na katosen, dhe ne janë tonë skandalizohemi, kupton ti? Për një detaj të tillë, ky është detaj. Po, hajtë të marrim premisën tjetër, unë këtu dua t'ju ftoj edhe Elën edhe juve. Ti ftoj për të kuptuar ore, pse ndodh kjo punë? Pra, si ka mundësi që nuk ka asnjë efekt kolateral shpëtimi i Olta Gjashkës sot? E bën njëri këtë pyetje? Në çfarë kuptim ka kolateral? Ore, a janë zgjedhje pas një viti? Po thashë njëherë, ndron metër. Unë e kam ndruar, ju nuk e ndroni pra. Ju e quni skandal, unë them nuk është skandal. Skandal është kjo? Jo, në terrenin shqiptar nuk është skandal, dhe këtu po keq kuptohemi ne të dy pra. Do thua është normalizuar skandali këtu. Po pikërisht pra, orën ton. Po këtë jam duke thënë mor burr. Po se ti nuk do të shohësh. Ne nuk do ta pranojmë që të normalizohet skandali. Prandaj ne do shumë vizhim me gjuha që përdorim olla, më besoni për këtë gjë. Ne, ata që na dëgjojnë në shtëpi, çuditen vëlla, se thonë ore, këta çka kanë skandalizuar ata. Çka kanë ulën këto vonë këta? Ku e? Ku? Po më bëra, pse e bën pra çfarë? Bëj një shpjegim. Pse e bën? Sepse e thash fillim, po çuditërisht ti e la, në vend që ta marrësh edhe ta hedhësh tavolinë, vazhdon te pjesa juridike që s'ka asnjë shpjegim që s'është më juridike. Ta marrë pak. Dgjoj, ti keni parë kupën sondazhe që i thon njerëzve, cili është, cila është për cili është për problemi kryesor që ju keni? Për shembull, në Francë aktualisht është papunësia. Pa. Zëvendin e parë, pra kaç përqind? Ekonomia e tjera. Pastaj është ekonomia, pastaj është migracioni, pastaj është kjo, pastaj është ajo dhe me radhë 10 pika, dakor? Dhe korrupsioni këtu s'është fare problem. Bëni një sondazh, mund ta bëni një sondazh. E kemi bërë. Atë të shpëjë një shpjegim për këtë që thotë. S'del në vendin e parë. Po hapa. Po nuk del më bile Kalezik dhe në fund fare, pse? Sepse kjo është shoqëri në thelb e korruptuar. Është gjithë shoqëria e korruptuar. Mora një argument. Një sekondë, po ta mora po ti do më lësh të flasë po sonë lash kamionova. Edhe ju më të prisni, unë kur fisi ju nuk ju të pres. Moj. Se e bëri Rama këtë? Ja, prapë, ja. Sepse e di që shoqëria nuk pjerë fare për korupcionin, o erla. A prapë se kupton. Edhe njerë, bë. Po me që të bante dhe Ametaj në aty pas taj. Ja, prapë, po ja morëm e Ametaj, nuk është se i zdonë të ambante. Është, më t'i gjohë, rasti. Po dhe këtu duan t'ja marin dhe s'po ja lea i. Edhe njerë, rasti nuk i gjanë. Ne nuk e di, me Ametaj mund të këtë pas probleme. Me Gjashkën? Personale. Ne me Gjashkën, unë të paktën nuk di që Rama ka pas probleme. Bire Gjashka, po të atë dish mendimin tim, ka gjithë kohën që kur shfut... Ne kemi parë që a i ka lëshuar gjithë këndë që ka patur probleme me drejtësi. Ma ta i do më të gjosh e nga apo jo? Po. Jo gjithë këndë, misë është e vërtet ka lëshuar gjithë Nuk ka lëshuar gjithë këndë, ari do më të gjosh Arjanin. Rasi nuk i një gjanë. Me Gjashkën, me stadion, Gjashka ka qënë dhe është një deputete shumë e kujdeshme. Një njeri i politikës shumë e kujdeshëm. Nuk kemi parë asnjëherë të konfliktohet, të bëj sherr me dikë ose ta akuzojnë. Ky është rasti i parë që Gjashka vihet në syrin e Okej, e kuptoj. Dakor? Edhe pa akuzohet. Keni dëgjuar gjë? Si rasti i parë mbarojnë punën me qerti. Jo, s'po kupton prapra. Gjashka për mua, edhe pse është gocë shumë e mirë dhe unë e njoh personalisht prej vitesh, fatkeqësisht them, duhet të kishte dhënë dorëheqje në momentin që doli lajmi, sa doli lajmi. Ta kishte dhënë vetë. Mos pyeste fare të mbrojë nga parlamenti. Po pritani ta mbaroj, se ata që na dëgjojnë tani janë shumë kurioz për të kuptuar. Pse nuk e dha? Se e dini që ka rrezik edhe i ka shkuar në mendje që ta jap. E tha dhe sot. Po bravo, prit. I kanë thënë, motor, ku do ikësh ti? Çfarë dike? Çka ke bërë ti? S'ke bërë asgjë. Rri aty se je mirë. Prit. Nga kush ke presion ti? Po të vinë votuesit. E tu dhe po thonë që skandal. Të largohet deputet, kush po të presionon? Ke parë ndonjë protestë lart e poshtë që dalin njerëzit për këtë punë? Okej, ka sa kallëzime, ka sa gjëra. Po politika ka dhe moral pra çani, ja, siç e the ti për te ligj. Po moral ka politika, politika ka vetëm një moral që quhet elektorati. Nëse elektorati është vota, po ju s'doni ta dëgjoni këtë gjë pra. Nëse vota këtu është e blinduar me 1001 inxhinierira.
Pse dreqin duhet ikin këta njerëz? Pse dreqin duhet ikin? Nuk kanë arsye të ikin. Po mirë ti mbajmë pra. Po pa, jesh ti mbajmë, nuk i mban ti ata rin vet. Precedentësh kjo. Ata rin vet dhe nuk pierdhin fare se shtemi ne këtu. Problemi është sepse nuk kemi ne votuesit e tyre. Votuesit e tyre nuk kemi ne. Votuesit e tyre janë pafund. Njerëz që nuk i bën pushtypje se ata bubrojnë atje poshtë. Ky është realiteti që as Antoni zot ta pranoj, as Dylo zot ta pranoj. Që kjo shoqëri në Felp, kjo shoqëri në Felp e super kontuar. Jepi argumentin Zylo. Dhe po nuk kuptuat të gjë. Bile opozita dhe mediat, janë me një keqkuptim të papar, sepse pikërisht e fokusojnë debatin e tyre, analizën e tyre pikërisht te një çështje që publikut, elektoratit nuk i intereson pothuajse fare. Një grup vetëm i vogël njerëzish, skandalizohen nga këto gjëra. Pjesa tjetër më e madhe, nuk do me ditë fare, di pse? Sepse në jetën e tyre të përditshme, ata kanë nga një Tangaçi brenda vetes, kanë nga një Sami Tahiri brenda vetes, kanë nga një Ben Ahmeta brenda vetes, kanë nga një Erjon Velia brenda vetes, kanë nga një Rams brenda vetes. Të gjithë ata në një famë e kanë brenda këta. Dhe kjo është relativizon pastaj. Ja, pra, po ku është shefi?